Ce l-a fost percean? Happy birthday to you! Păr? Dihindia! Stinta, ce s-a cunoști, nu s-a intit telefonul de. Erdă de Irina! Përshëndetje gjithve, për këtë herë ju një përshëndetje me djelë, këtë herë kam një përshëndetje me një drit djelë në këto fërmeja. Për shkak se Irina, pas në istiri bën... 10 vjetë. Vendosa që me e bu këtë vlog si dedikim për Irina, ku kina me i bu edhe përgatitet për ditë linje në Irinas. Që përdo këtë si tja, për të përqen? Në shumë. Okej, okay, pra, dhe tash përshkujna me fillu me përgatitja. Okej, okay, a shkujmë? Po. Shkujmë, hajde. Irina, kujna të shkua? Qfarë përdo? Tash e dhjë, ku shkujna. Okej. Cila pas përqen? Tortën e porositëm edhe i bletëm edhe do snacks që ka patëm. Për momente vëqë këna më shku me i që ato shpejt dhe në shpejt dhe këna më shku me i këshur do dekorime për... Bihindje! Se, erdhëm na! Dhe më dhe që i bletëm do snacks që ka në odeshtën, do dekorime, më duke që i këna kuj krejt, ama halë nuk i di sigur. Tortën që të regua me herët e këna porositë. Para se me fillu mi tregu këtu, t'ju tregoj që koncepti i ditë lindjes është bardë zi edhe pembe, që është është edhe turte edhe qka. Shku që tash pi tregoj nashe këna blisi dekorime. Hajtë filloj, ja. E gina bje do balona zi, do balona pembe, dhe një happy birthday kështë të në mu. Në ata që i një pak. O, të në kote! Se në mes po duk. Miss Happy Birthday! Tjetër, e kina bli këtë që shofëm për tavullin që ka është, e kina marrë këto bëveç, se nuk e deshtu me të prudu më thonë me bu me dekurime tjera. Pastaj e kina bli edhe qëto balonat që vënohën këtu në muri, edhe këtu shkujnë Happy Birthday, kështu duker. Dhe tjetër që kina, i kina edhe qëtu dyja. Këtu janë më thonë që i në torte, edhe që bujnë kështu... Dita. Dita, në gjyllotë. Në këna morë për zi, ama... Në ndonë gjyllotë. Në gjyllotë. Aja, që ka pjerë, që një që një që një. 3, 2, 1. E ka fi që këdoj është që kur qafë shumë shtu Bollywood movies edhe moment që ka një qëtë muzikja me sikur që e den për cilën film shtu bo fjoa se është një aktor që e dëmë shumë ajo. Ose për mua një kur. Nuk, një shpejt. Ma më duku që nuk është e lio më nështë për që ta kjo është vëtaj. Thank you.
Qysha po të aty që shëtë regovaj, kina krya dhe krej pregatije, dhe me thonë dekorin e ushqimin e krej që ka o deshtë, dhe ta që nga të i prit edhe misafert, dhe gjithashtu bugati edhe Irina këtë, si kukullu. Dhe si misafert, kina thirë kushëri, dhe me thonë fëmijët e gjallarëve, dhe gjithashtu edhe do shokë shoqe për klasës të Irinës. A je emocionume? Shumë. Dhe gjithashtu në që se e kini vrejt, këtu e kam shkrujt në Happy Birthday, du më thonë me balona. Pak nuk kam shkrujt, po e kina fri balonat, po që tu e kam pjohës një për, edhe tash kam ejt Happy Birthday pa një për. Ma apet apet, po lezohet Happy Birthday, kështu që s'ko shumë problem. Do you, Happy Birthday, do you, Happy Birthday. Tash, që shpëm unë i me vrejt edhe prej fëtyrav dhe prej energjisë tonë, u kry për dhe i partë i Erinës. Aje këna qërin? Po. Aje lo? Shumë. Okej, tash, përveç që neve t'ja utërgoj edhe pak edhe venin, se që shke dhe që shë bo tash. Qa tu e muni me i po dhe këpucë të Erinës që nuk i dhja së shke në të lypë, të nga balonat, kartonat, tavolinë e mos pepër me një heqë, edhe kuzhina gjithashtu, në basë skolli dhe kryzurja kanë kalu mirë. Mirë dita, sot s'kam shumë energji, ma kam pozitivitet, si qëtarë. Për momenti jam të e piduj, edhe jam të e priterinën për marrë për shkolle, dhe kam e lodhë pak, më thonë kam e marrë, kam e shku dhe i mbankë me to, dhe për aty kam e shku edhe diri dhe një vend për me bu fotokopje, do të se në që kam vymë, për shkak se nesër kam provim, edhe do të me mësu. Okej, për duke pak i qëtë që me thotë që sa do të me mësu se një cërë kam provem. A morë jam prej atyve studentëve që zakonisht të mësojnë ditën e fundet. Ashtë kërqë katastrofë, ama qa jo jam, s'kam që me bu. Po, falë zotit e kam edhe një të mirë që të pak të në gjatë ligjerata, jam e koncentrume. Wow! Shu që nuk muj me thonë që jam edhe që s'kam një rritu, më thonë për materialin heq. Dishka ti, dishka disha me më të regu, është edhe një mirë, është një bashkim i shumë pritur. Muj me thonë që ka një dy javë që nuk e kam pikofi në temë. Do me thonë njëre përshkak Bajramit, nuk patëm kujo, Ramazanin, të na ju fest. Erdhe dhe Erina! Erin, e ka zemra, jem! E ka fa? Që e dikte edhe Erina me njëra. Erin, e kam një lajmë për ty. Shka? Ate, po du më të poftë ty. Ate, a po shkujem e dykon? Kubra. Djana, po. Jo. Të bënko? Po. E dhe ku shkoj ti tërkojnë zakonisht? Fotokopja. Po. Okej, dash na po shkojna edhe shihemi pas pak. Po du mi të regu atë diqa që o habita sot. Tu ardhëm prej kukem, mu hajke dhe të marull, edhe thash oki hajte përshkuja në pazar, edhe ukon hira e par, që s'kena gjitë marull heqën të në pazarin, kena lup prej fillimit dhe i ati posht, s'ka pas heqë, edhe kjo nuk në nërmaj se sërë që kena shku sërë, marull ka, oj diqka që ka, o habita.
kishe pa të dhe vetë në moment jam të mësupër shkak se nesër kam provim. Edhe prandaj dishta me bo këtu edhe mbarimin e kësaj video. Ka disa persona që më ka shkrujt në që fse kam mundësi me i bo video pak ma gjata. Po fatkecisht për shkak se kam tullu më thonë një lojnë nga trejse pak. Fakultet, une provima nuk i kam pas më thonë mrena një periudhe caktume, për i kam pas pak si tolla veta. Dhe për këtë shkak nuk kam ujt edhe më përkushtu shumë YouTube që mi bo me pas ku edhe mi bo video pak ma gjatë, se vazhdimisht kam pas diçka në angazhim ose në projekt. Në të njëtën ku jam edhe falendëruese se du më thonë që fse për i kërkujnë video pak ma gjatë, du më thonë që i pëlqenë video të mija, dhe kjo është për mund një motivim. Që që falim derit. Më duke se të hanën, kam edhe provimin e fundit, në qofë se nuk do dhe nëjtë të qka tjeder. Dhe pre atëherë kam mundu që më konë me përkushtu me deri sa dhim provimet finale. Kurse verës normal që kam e pas më shumë kohë dhe kam mundu me qene dhe me përkushtu me se tjera herë. Si për fund e shalë më të në falim deri për krejnë bështetjen që me jepë ne kalu nësa më bukur dhe shjeme në për video tjera.